Më do që shkruj këtë diçka, po atë diçka që shkruj këtë të njerë. Po. Ja, pëse. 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 Isha pajtu me, është edhëmshme, për shambull, kur të shes situatën e Greqisë që sot nuk ka dominu. Absolutisht. Apo këptan, nuk ka dominu, se me dominu Greqia, edhe me këtë barazim, ishëm kontë knoqen. Edhe pse, apet jemi knoqen, po, umë dham, si që dha dhe jetun, që pse nuk e morëm fiturën, me nëzun atë momentin e dopt Greqisë. Absolutisht. Se Greqia nuk të regoj, diçka dhe nuk e shumë, nuk e maj mirë se na, dorën zemë, nuk e maj mirë se na, e morëm qatë gullë, se që në futbol të ashtoj, me morëm gabime. Si Valisheva, vëlla më dokë, po të kalëzë e drejtë. Pa gabime, asë njërën, asë kësh me pësu. Po, është edhe që për shambëll, qysh nuk e shfrydzun për shambëll këtë rastin e Greqisë, që nuk e në inferiore dhe nuk e në matë mirë se ne, për shambëll me tri pikë, po si do që tjetë, nashti pak i narua dhe për Sponje, nuk i dijet. Jemi ru për qa, 5-0 ka fitu sonte. Edhe unë menoj që kena me fitu me Sponje. Rin. Këm betet vetën mësot dhe dëshirës. Me parazim ndaj Greqis, a jemi të knoqë? Fakt, unë mas pari për njëse që shumë u gëzoha mas i pat tifoz mërana në stadion, se e di që edhe lojtarët marreni, e ka një energji shumë atë mirë kër është stadioni me tifoz, pak u bona dhe në nervoz, se nuk e rezultati për e të shumë kë që e pom. E pashtë me një konferencë për media që patë dhe Shaland, gjithmon ishë në ato që duhet këtë zhvillime të reja, duhet këtë diçka të re, po mendoj që e reja në ekip duhet vjen prej trajnerit që duhet me undru. Me undru. Po, mendoj që duhet me jopë shalan dorheqje për para se të shkarkohet. Komentatori RTK-s i tha Baba Dimër. Masta e smegoj pëse Baba Dimër. Jo, vazhdo granje të rritë, ato që deshta mi thonë. A i ka mungu dikush prej lojtarve Kosovës? Pak lojtarë shumë. Se te për cilë Kosovën, për atë arsye, po të tëmë. Po, pak lojtarë.